Në kushte krejtësisht të pazakonta për shkak të pandemisë, Amerika kujton sot 19 vjetorin e ngjarjes që ndryshoi përgjithmonë historinë e saj, sulme terroriste të 11 shtatorit. Një ceremoni në homazh të jetëve të humbura do të mbahet në Ground Zero në Nju Jork. Autoritetet thonë se do të ketë masa të shtuara sigurie dhe për herë të parë këtë vit nuk do të mbahen fjalime dhe nuk do të lexohen drejt për drejt emrat e viktimave. Në vend të kësaj do të vendosen regjistrime të pjesëtarëve të familjes teksa lexojnë emrat. Personat që do të marrin pjesë në ceremoni do duhet të zbatojnë udhëzimet federale për distancim social. Ceremonia nderon 2983 burrat, gratë dhe fëmijët që humbën jetën në sulmet e World Trade Center, Pentagonit dhe në bordin e avionit me numër fluturimi 93 në 11 shtator të vitit 2001. Një minutë heshtje do të mbahet në të gjithë New Yorkun në 8:46 minuta, momenti kur avioni American Airlines u përplas me kullën veriore me një pauzë të dytë në orën 9:03 minuta, kur u godit kulla jugore. Heshtja do të bjerë edhe në 9:37 minuta, në orën kur një tjetër avion sulmoi Pentagonin e më